Në një kohë kur Lulzim Basha ka përveshur mëngët për të rikthyer si lideri i Partisë Demokratike Zyrtare, kryetari i rithemelimit Sali Berisha ka paralajmëruar një bashkim me grupin e Gazmend Bardhit prej 17 deputetësh. Ai konfirmoi në konferencën e përjavshme për shtyp se nuk janë larg me qëndrime me Bardhin, duke i garantuar se në zgjedhjet e 2025-s kandidati për kryeministër do të dalë nga votat e demokratëve dhe jo i paracaktuar. Nuk jemi larg me Gazin në këtë rast. Se çfarë kam deklaruar? Osman, lutem. Un kam deklaruar se edhe pasi të fitoj zgjedhjet Partia Demokratike do ketë një votim primare për kryeministër. Atëherë, nëse shqiptarët votojnë masivisht Sali Berishën për kryeministër, un besoj se çdo demokrat do i nënshtrohet votës. Por këtë detyrim e ka Sali Berisha, e ka thënë që në fillim, e kam thënë që në 2 vite para do ketë një vot për kryeministër. Por Berisha nuk e vë në më dyshi aleancën me Ilir Metën dhe Partinë e Lirisë. Ai paralajmëroi se së shpejti së bashku do të krijojë një front të gjerë opozitar. Po të garantoj që po bashkëpunoj dhe Ilir Meta është jashtëzakonisht entuziast për detyrimin që ka opozita për rikthimin e votës lirë të shqiptarëve. Mbetet i pal kundur dhe Partia e Lirisë mbetet e pal kundur në këto parime dhe jo vetëm ai, por ju garantoj se do të krijojmë frontin më të gjerë opozitar edhe do ta nxjerrim në krye këtë mision. Pozitive konsideroi Berisha largimin e ambasadores amerikane Yuri Kim, duke i kërkuar institucioneve të larta në Shtetet e Bashkuara hetim për pronat e saj në Shqipëri. Së pari, unë nga largimi i saj është një zhvillim shumë pozitiv. Ftoj përsëri inspektorin e përgjithshëm Departamentit të Shtetit, Kongresin e Shteteve të Bashkuara dhe FBI të hetojnë për pronat e saj në Shqipëri. Edhe pse me vones, kryedemokrati premtoi se do të publikoj së shpejti raportin për zgjedhjet lokale të 14 majit, duke rikonfirmuar se nuk ka për t'i njohur ato.